historia, sakrifica, lufta, por edhe heroizmi e krenaria, janë në një vend të vetëm, prekazin legendar. Kjo tokë e larë me gjak, çdo vit pret vizitor të shumët nga të gjithat trevat shqipfolës edhe mëtej. Por këtë verë, në kompleksin Memorial Adem Jashari, u pan edhe një numër i madh bashkëdhëtarësh. Për shumë prej tyre, kjo ishte hera e parë, derisa me vete kishin marrë edhe fëmijët e tyre, që t'ua mësonin historinë e familjes Jashari. Përshëndetje, a mund fillimisht na prezantoni dhe t'na tregoni emrin mbi emrin dhe nga jeni? Xhemil Arifi, nga fshati Forin, komune Gosivarit. Kemi erdhë prej Agje edhe jetojmë në Austri. Që sa vite jetoni në Austri? Austri, 26 vite. Është hera e parë që keni ardhur në prekaz? Hera e parë që keni ardhur në prekaz. A mund na tregoni cilat janë përshtypjet? Pse keni vendosur të ardhni në prekaz? Me vizitu familjen Jashari, se janë herojt e shqiptarisë, të me vizitu. Si u ndjet? Shumë emocione, edhe shumë mirë. Po, fëmit, a e din historinë e familjes Jashari, a ju keni tregu? Vu treguem edhe i këshirim programet e shqiptare në Austri. Si quheni edhe nga vene? Unë jam Arifi Arbnora, dhe jam kam lind në Gostivar. Ju jetoni në Vjenë? Jeton në Vjenë. Është hera e parë që vini këtu në prekaz, dhe pse keni ardhur pyesho bashkë me familje këto? Është hera e parë, edhe gjithmonë kam pas dëshirën me vizitu prekazin, sepse historia është shumë e dhimbshme edhe për atë shkak. Si u ndjeve sot këto? Shumë emocione, edhe nuk muj me paramendu se ako në vërtet kjo histori. Kush ta ka tregu historinë? Po, mami, babi, edhe vetë një YouTube, gjithmonë këshyri dokumentare prej luftës, interesojme edhe vetë. Po, a ke ndonjë mesazh për gjithë të rinj që jetojnë në diasporë që të vinë të ky vend? Po, të vinë edhe ta vizitojnë, sepse do njëherë edhe e harojmë prej nga vim, edhe, s'di, duhet me vizitu, pa tjetër. Apo ma tregon emrin mbi emrin? Ledion Bosha. Ledion, ku jeton ti? Zvicar. Që sa ke ardhur në Kosovë? 3 javë. Qysh po kalon këtu në Kosovë? Mirë. Mbi cilit vend Kosovës je këto? Kamenicë. Ke ardhur prej Kamenicës në prekaz. Tregon pse ke ardhur këtu në prekaz? Me këshirë Adem Jasharin. Me mësu që shëka shpijen. Që shëka historinë, apo? Po. Edhe apo më tregon ti mu që ka din për Adem Jasharin? Që ka leftu. Përshëndetje, a mund t'na tregoni nga jeni, ku jetoni edhe pse keni ardhur sot në prekaz? Përshëndetje, unë quhem Ediu, për ndryshën e emër gjimtar, po kemi ardhur me vizitue prekazin me fëmijët e mi. Kjo ardhë bashkë me fëmijë, është hera e parë që vjen ti në prekaz? Po, është hera e parë. Si po ndjesh sot? Mirë shumë, mirë shumë. Mirë është ti është në prekaz, prekazin legjendar. Po ti si e ke emrin? Unë jam Leo Bishimaloku, edhe vi nga Prizreni edhe jetoj Suedi. Ti jeton Suedi, është hera parë që vjen këtu në prekaz? Po, edhe hera po për mu është. Pse ke vendosë të më arën prekaz? Qa të ka tregu babi për prekazin? Kam ndasht me qyrë, adish, historinë e Kosovës edhe me ditë më shumë për Adem Jasharin. Kush ka qenë Adem Jashari? O kanë luftëtarë legjendarë edhe heroj i ynë.
Shumë faleminderit. Po ti bukurash se jamrin? Unë kam i Lorik Malaki. Lorik, apo më tregon, është hera parë që vjen ti këtu në prekaz? Po, është hera parë që kam marrë prekaz. Edhe që shpëndihësh, pse kjo arë në prekaz? Ku marrë prekaz pse kur që në konë edhe po do me ditë popli në Kosovës. Edhe kush ka qenë Adem Jashari, Hamz Jashari, që adin ti për ta? U ka një luftare Kosovës edhe u mytë për Serbisë, ku u ka në shpi, krejtë familja tina u mytë për vetëm një qikë. I quam Arsem Sulejmani, vi nga komuna Gjilanit, shati Pëlepnic, për ndryshe jetojmë në Gjermani. Qësa vite jetoni në Gjermani dhe qësa kini arë, sa du të rene? Në Gjermani jemi për vitit në 1993, edhe jemi arë këtu në Kosovë që 2 javë, edhe du të rime dhe një 2 javë i kemi. Me gjithë që vimi, edhe shumë keq, na vjen kur shkojna, shumë keq. Si po kaloni këto? Shumë mirë. Shumë mirë, përgjithësi shumë mirë, që i raport që i ardhëm këtu në prekaz, edhe po ta qep një kalzu dhe fëmijëve, që ka ndodhë të në atë kohë, të luftin, kush është komandant legjendare Adem Jashari. Si po ndjeni ju sot këtu në prekaz, shumë, me që është i raport? Shumë emocione kam, diçka edhe trupja të më dridhë, shumë. I raport që vije, shumë veni mirë, shumë shumë mirë vendi, po më pëlqen shumë mirë. Po fëmijëve, si au ke interpretu, si e kam prita ta ardhjen këto, a kam pas dëshirë më ardhë? Po, pa tjetër, i kënë dje kemi folë, edhe i këmë kalzu ku këna më ardhë, dhe me gjithë shef sot me nxjesin, që herët edhe kanë thonë, babi, po shkojnë në prekast sot. Si e ke emrin ti? Unë e Lunit. Apo na të regon, që të ka të regu babi edhe ku ke ardhë këto sot? Po, për qef, ele, po vej tash është ka është qëtu. E quhem Shefsek Lakoci, vinë nga Prishtina dhe jetoj në Gjermani. Që sa vite jetoni në Gjermani? Për në Gjermani jeton për 90-an. Që sa ditë kini arë në Kosovë, si po kaloni, a kini qenë në vitin e kaluar? Jo, vitin e kaluar së kemi mujtë me arë shkoke pandemisë, po si vjetë kemi vendosë ashtu me arë, po e që janë atë të rëjsh me thonë, masin pandemi nuk mujtë me arë, si vjetë shqërzote si hulshuve pak mundësia me arë venin ku, si thonë ku imi lindë dhe imi rritë, e që atë arsye imi arë dhe Kosovë. Sot keni vendosë me ardhë në prekaz, është hera parë që vini në prekaz? Jo, është hera 4 si vim, ashtu si në bëhet mundësia vim, se ardhë vim Kosovë, vendosëm me ardhë dhe në prekaz me vizitu, se e meriton me vizitu këtë vend, është vend i shajtë, e që të arsye. Cilë është njësia, nuk është hera parë, tha që është hera 4, sa ardhë që vini, cilat janë emocionet që përjetoni këtu në prekaz? Po më thonë drejtë, emocionet janë rregullisht të ndryshme. Se herët vim kemi emocionet ndryshme, është veni si të vish këtu të nalë shveturën edhe të sbrysh nga veturat që qojsh, vetë vetë ju veni të regonë si që ka posë këtu shfarë luthra jënë kone, si ka vëpruar Adem Jashari në këtë kokë nina, që është e pa përshkrume, është me thonë drejtë. Ju sot keni ardhë me familje, sigurisht kjo është djali juaj, a mund na prezantoni emrin mbi emri dhe është edhe për ty hera 4 që vjen si pundihesh? Mirëdita, po emrin e kam Artjan Klokoçi. Jo, edhe kjo është hera 4 edhe shumë vend i mirë dhe kjo është tash edhe një kënaqësi më e madhe se kjo ka luftuar për Kosovën, për me shliru Kosovën, ka jep gjokën, më ka zë drejtë ato është do të më vizitu ka një herë më orë, më vizitu veç me këqy, sa më ja bo një të mirë. A të ka të regu prind për historinë e vendit tonë, për historinë lavdinë e familjës Jashari, edhe a mendon ti që duhet gjdo fëmi që jeton jashtë vendit vinë në prekaz? Normal se do të mja kazu kulturën e njerët e di edhe kulturën e kam edhe disa libra tjera për Kosovën e që shukon historia, i lidzaj edhe ka njerë i lidzaj shtë i qyri i mësaj se kjo është tuka jote vendi jëtë. Vitin 98, do thot ka qenë një periud ku forcat sërbe e kanë bënë me mendim
se pot vritë të ademi do suhe televizia shqiptare të Kosovës. Pa orar, por të jeti privilegjuar dhe krenar, shprejë të jetë Ciceroni, Gjevati Meri, që tashe 21 vite, u a transmiton vizitorve historin dhe beteje në familjes Jashari. Ne nuk kemi ndonjë orar caktum, do thot orar gati thuja e bëjmë edhe vetë, sepse fillojmë punën këtu dikun ka hora 9:30, edhe ndoshta 8 e mbrëmjes në xhan këtu. Ka raste caktume që na vim edhe mbas kësaj kohe këtu, kur atëherë ka kërkesa që apo që është e shohëm, do që është arsyeshme. Kurse tek mbyllja e muzeut, ka raste caktume që na 2-3 herë mbyllën dhe duhet të kthehemi të ta hapim më pas. Duke pasur parasysh trefesh në histori dhe një ngjarje si të familjes edhe të Ademi Jasharit, është edhe dhimbje, po edhe është edhe krenarie. Duke pasur parasysh se ka shumë vizitorë që vinë edhe nga vendet ndryshme, është ndëgjuë edhe fanë dhe ka shumë djeni për këtë vend dhe për këtë familje, po t'ja afrështi një detaj që ata nuk e kanë ndëgjuë, më të vërtet është edhe sukses për ty, sepse jeni njeri që t'u ka caktu dhe t'u ka besu, do thëtë kjo detyrë këtu, e thash në fillim, është dhimbje, po është edhe krenari. I Meri thot se çdo vit ka vizitor, por që si pas ti, viti 2019 ka shënuar rekordin. Interesim dhe dëshirë për ta vizituar këtë vend të shenjt ka pasur edhe gjatë vitit 2020. Vitit 2019 ka qenë vitit që mas shumë t'i ka pas vizitorë këtu. Pasandej erdhë viti i pandemis, edhe pse bota ka qenë blokume, këtë vend ka pas shumë njerës. E kemi ndi vetën në rastet caktume, me qenë se muzeu ka qenë imbyllur, e kemi ndi vetën gushtum, me qenë se ata kanë insistu dhe ka pasë ndoshta rastet caktume ku na edhe paleje kemi hapë, sepse nuk kemi mundur t'ju përbalojmë lutje dhe kërkesa që ata kanë pasur pas shumë viteve, që ata ndoshta me shpirtë me zemër kanë qenë shumë herë në këtë vend këtu, po fizikisht ju ka vonë në rastet që t'vinë atë vitë, edhe pse ka qenë viti i pandemisë. Kurse për këtë vit, mund të ndërrisht se është dy herë numri më i madh se vitet e kaluara. Ciceroni në kullat e Jasharajve tregon i emocionuar për vizitat e bashkëdetarëve në Prekaz. Përshtypjet janë nga më të ndryshmet, po me qenë se këtë vend dhe këtë familje e shofin si simbol të lirisë dhe të pavarësisë Kosovës, ndoshta ka raste të caktuara që vizitorët apo familjet vinë nga aeroporti, apo nga rruga, pa shkuar ende në shtëpi, vinë për të pa dhe për të ndërruar këtë vend. Po jo vetëm në shqiptarët, po edhe vizitorët të huaj, delegacionet të huaj, burë shtetas që vizitojnë apo vinë me misionet ndryshme në Kosovë, ata mundohen që nga koha e tyre ta ndojnë një kohë sa do pak edhe mos kthejen vendet e tyre pe po një vend apo një familje që dha shumë për liri dhe për në varsit Kosovës.